Përshëndetje shikuesër të Shoqërisë Kastrës, do të jemi bashkë në këtë ditar informativ lajme shkum ndër të tjera do ftoja të ndiqnit. Paketa e rezistencës sociale përveç pensionistëve ka përfshirë edhe dy kategori të tjera, janë më shumë se 2910 përfitues nga skema e ndihmës ekonomike dhe personave me aftësi ndryshe që do të marrin mbështetjen financiare të qeverisë shqiptare prej 3000 lekësh. Njësia vendore kujdesit shëndetësor është një nga institucionet që nuk lë jashtë vëmendjes edhe qendrën terapeutike të zhvillimit të fëmijëve, si çdo prill, edhe këtë herë punonjësit e saj ishin pranë fëmijëve. Mungesa e vendeve të parkimeve po sjell edhe rritje të masave administrative nga blute rrugores në Gjirokastër, vetëm gjatë një jave ky sektor ka gjobitur 80 drejtues mjetesh. Përfundon faza e dytë e aplikimit për të rinë që duan të bashkohen forcave të armatosura shqiptare. Statistikat që vijnë nga qendra e rekrutimit në Gjirokastër flasin për një dyfishim të numrit të rekrutëve krahasuar me një vit më parë. Për këto dhe të tjera ju ftoj të na ndiqni në minutat në vijim, do t'i shohim tashmë më gjërësisht. Paketa e rezistencës sociale përveç pensionistëve ka përfshirë edhe dy kategori të tjera. Janë më shumë se 2910 persona nga skema e ndihmës ekonomike dhe atyre me aftësi ndryshe që do të marrin mbështetjen financiare prej 3000 lekësh të dhënë nga qeveria shqiptare. Në kuadër të paketës së rezistencës sociale të shpallur nga Këshilli i Ministrave, është përfshirë gjithashtu mbështetja financiare me pagesën prej 3000 lekësh të reja për kategoritë e personave me aftësi të kufizuar dhe individëve që përfitojnë nga skema e ndihmës ekonomike. Kreu i drejtorisë rajonale të shërbimit social Gjirokastër, Magdalena Margariti, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e televizionit ton, është prehur se janë 2910 përfitues të kësaj mbështetjeje në rang qarku nga të dy skemat respektive. Për shkak të situatës ekonomike të vështirë, që të gjithë po kalojmë kohët e fundit, për shkak të fillimit të luftës në Ukrainë dhe krizës së çmimeve, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale me vendimin numër 159 të datës 12 mars vendosi të japë pagesën e solidaritetit, e cila është një pagesë 3000 lekë të reja për disa kategori në nevojë për të ndihmuar ato pikërisht në këtë situatë vështirë. Përfituese të pakesës solidaritetit do të jenë qytetarët që janë përfitues të ndihmës ekonomike dhe fondit 6% të muajit mars, si dhe kategoria tjetër e paaftësisë ku hyjnë personat me shëndet fizik dhe mendor, personat tetraparaplegjik dhe personat e verbër. Në total, lista përfituesve të qarkut të Gjirokastrës do të jetë 2910 persona që do të përfitojnë të pagesë për muajt prill, maj, qershor. Shërbimi social shtetëror bëri me njëherë të mundur kalimin e fondeve dhe kështu që çdo qytetar së pari duhet të drejtohet në bashkim përkatëse për të parë nëse është përfitues nga skemat e paaftësisë dhe të ndihmës ekonomike, dhe nëse është përfitues me njëherë të drejtohet pranë bankës ose postës së qytetit apo vendit ku jeton për të tërhequr të pagesë. Mungesa e vendeve për parkim po sjell edhe rritje të masave administrative nga blute rrugores në Gjirokastër, vetëm gjatë një jave ky sektor ka gjobitur mbi 80 drejtues mjetesh. Parkimet e gabuara janë kthyer në një shqetësim për banorët, por një herazi edhe për vetë policinë rrugore. Sipas statistikave të bluve të qarkullimit, parkimet dysha apo edhe ato në vende jo të caktuara mbajnë edhe numrin më të lartë të masave administrative, ku vetëm në harkun kohor të një jave janë gjobitur mbi 80 drejtues mjetesh. Shefi seksionit të qarkullimit rrugor Gjirokastër Artan Tarka pohon se ky është një problem shqetësues, duke ftuar nga ana tjetër edhe qytetarët të bashkëpunojnë me strukturat e policisë. Në qytetin e Gjirokastrës, në dagjën 8 shtatori, vjen nga që ka shumë fluks qarkullimi, vjen re shumë parkime dyshe të cilat nga ana jon janë goditur dhe do vazhdojnë të merren masa në këtë drejtim. Krahasimisht me një vit të parë kemi rritje të masave administrative, pasi shërbimet tona janë shumë të angazhuara, ftojmë qytetarët të sinjalizojnë, të raportojnë për çdo shkelje që shohin në rrugë, pasi jemi të gjithë interesuar për rritjen e sigurisë rrugore dhe nuk mund të apojmë dot asnjëherë policia rrugore këtë punë vetëm. Prandaj kërkoj dhe një herë, apeloj qytetarët të ndihmojnë policinë rrugore në kryerjen e detyrës së saj. Atëherë, shkeljet të cilat janë konstatuar më shpesh nga ne shërbimeve të qarkullimit rrugor të qarkut tonë janë ose respektim të sinjalistikës që do të futet dhe parkime dyshe në qytete. Vetë banorët pohojnë se parkimet e gabuara vijnë re në çdo lagje duke penalizuar në këtë mënyrë edhe rezidentët,
ku jo pak herë mjetet e parkuara keq bllokojnë rrugën duke u bërë pengesë edhe për rastet emergjente. 50 vjet në këtë lagje dhe un jam një nga ata që jam i pakënaqur sepse un ka raste që e parkoj makinën time te kopshti i Sorosit. Se këtu janë furgonet e fshatrave, mlidhen, bërtasin, sokollasin, sheshin qumshin, edhe për ne është shumë shqetësuese. Ne duam që këtu të pagojmë taksën bashkisë dhe të mos vijë asnjë makinë huaj. Ja urdhë, shikoj tre makina janë tëra të huaja. Ai furgoni vjen nga mashkullora, ai ka qenë mëngjes deri në orën 2 pret nxësit e pret edhe punëtor që sheshin qumshin. Kështu, prandaj këtu furgon, vin makina të rënda, sigurisht ato, sigurisht linjë urbane. Ai shtegu aty në rast emergjence, një zjarr, një gjë, një smush kanon dot se bllokohet natë huaj. Lihet makinat aty dhe ne skalojmë dot. Nga në tjetër, ky problem shqetësues vjen edhe si pasojë mungesës së vend parkimeve në qytetin e Gjirokastrës. Prej më shumë se 30 vitesh, 2 kilometra rrugë në fshatin Labove kryqit bashkia Libohov po cënon për diçmërin e banorve. Ata kërkojnë sistemimin e saj pasi ky fshat mi pret edhe shumë vizitor. Banorët e pjesës së lartme të fshatit Labove kryqit në bashkinë e Libohovës prej vitesh po përballen me probleme pasi rruga që të çon në këtë pjesë të fshatit është tejet e amortizuar. Kjo rrugë thon banorët e cila nuk i kalon 2 kilometra na vështirëson në jetën e përditshme, aq më tepër gjatë stinës së dimrit me rreshtet e dendura të shiut. Ata pohojnë se në këtë rrugë duhet të ndërhyjet me investime pasi ky është edhe një fshat turistik. Është problem i madh. Pa rrugë nuk ka zhvillim. Ne mbetemi atje në lagjen e poshme, nuk vim dot lart. Edhe njerëzit tanë që vinë në emigrimi, të gjithë e kanë probleme rrugën. Na mamë bëni rrugën tonë që të vimë më shpesh, pa dhe ne do ndimojmë tonë. Gjatë dimrit e vështirë, është ngrica, gurë, është e vështirë. I kilometra është. Po të betë kjo rrugë, do këtë zhvillim edhe kalaj atje tutje, do vizitohet. Se rruga e saj duhet bërë këtej. Sa probleme e kanë turistët? E kanë probleme. Ja vinë këtu edhe ikin me këmbë, venë në kala, edhe këtu me zibinë. Ne kërkojmë që të asfaltohet rruga, gjerë këtu lartë. Pasaj letë bete edhe gjerë në kështjelë, tutje në kala. Rruga ka qenë në tërkohën problema tje. E kemi ngritur disa herë, edhe në bashki, edhe në të tëra, edhe me mere me jetët të vogla, topa, janë bërë diçka. Prapë është problem rruga. Sa kilometra është rruga? Është një 2 kilometra e pak 2 kilometra rrugë. Është. Diçka është e bërë, pjesë, tjetër është e pa bërë. Sa problem është për ju? Sa ju vështirëson? Shumë problem është. Ne problem të parë kemi rrugën. Të tjera të pasaj më ndryshë është, po rrugën e kemi problem më të madhë. Gjatë dimrit, si ja bëni që ka dereshi? Shumë problem, ja kemi di punëtor që ka vënë atje, bëjnë një kanal, një gjithë të vogël, po që është problem. Ankohen për të turistët kur vinë? Ankohen, problem rrugën kanë. Ska rrugë? Ska rrugë, zonë që shatë shumë i mirë, shumë i mrekulluqëm, shatë i mirë, zonë, së që rruga, zonë. Duam rrugën dë në besë. Pa tjetër. Shumë keqishtë. Keqishtë, asë makinat me zinë a vinë lartë. Me zinë a vinë. Shtë thomi ja, ju e patë se si është. Keqe mos më keqishtë. Të regulohet, shtë kërkojmë. Infrastruktura rrugore në fshatin Labove Kryqit vështirëson edhe turistët, të cilët vizitojnë çdo vite më tepër këtë zonë për të parë bukuritë natyrore, për të njohur me historinë e saj, por edhe me mënyrën e jetesës së banorëve. Përfundon faza e dytë e aplikimit për të rinj që duan të bashkohen forcave të armatosura shqiptare. Statistikat që vijnë nga qendra e rekrutimit në Gjirokastër flasin për një dyfishim të numrit të rekrutëve krahasuar me një vit më parë. Qendra e rekrutimit Gjirokastër ka përfunduar fazën e dytë e aplikimit të rinjve që duan të jenë pjesë e forcave të armatosura. Nisma e ndërmarrë nga Ministria e Mbrojtjes synon që të rinjtë angazhohen në FA duke ofruar benefitet për pjesën e shkollimit ashtu edhe të vazhdimësisë në karrierën e forcave të armatosura. Qemal Nisla, shefi seksionit të rekrutimit Gjirokastër, bën me dije se dy fazat e para përfunduan me pritshmëri të lartë krahasuar me aplikimet e të rinjve të një viti më parë. Gjë e cila erdhi edhe fal bashkëpunimeve me shkollat, institucionet vendore dhe lobimit. Fushata për të cilën dham dhe një intervistë gjatë, ku intervistuam edhe aplikant që do të shkonin për ushtar aktiv në forcat e armatosura, jo vetëm ka përfunduar, por kanë filluar edhe stërvitje në Bonavi.
që një rezultat i kënaqshëm. Çdo parashikim që kishim bërë e thyem, arritëm që çuam vetëm në këtë fazë 34 të rinj dhe të reja nga qarku i Gjirokastrës. Pra që sot vazhdojnë stërvitjen, kanë mbaruar 2 javë nga stërvitja bazë. Pas kësaj kemi vazhduar me rekrutimet të tjera në Itali, në Angli, madje nesër përfundon faza e Anglisë. Ne kemi shpresë të fitojë, është një vajzë nga Gjirokastra që për gjykimin ton i plotëson të tëra kriteret, gjithsesi varet se si do dalin në testimin e gjuhës angleze. Shikoj me kënaqësi një interesim shumë të madh të rinjve. Ne së shpejti presim të na çelet fushata përsëri për fazën e parë për ushtar në forcat e armatosura. Dua të them që qetashtim me kënaqësi po them që janë kemi rreth 10 veta që janë interesuar. Ne e kemi vazhduar çdo ditë fushatën tonë, edhe pse nuk është çelur akoma. Nga komunikimet, nga takimet që kemi bërë, kemi marrë shumë adresa të rinjtë dhe të rejash që me të qelur fushata do të plosojnë dokumentacionin për të bërë pjesë e forcave të armatosura. Pra, si përfundim, qarku i Gjirokastrës mund të themi që ka një përparësi në këtë drejtim dhe shpresojmë që të rritet gjithë një më shumë kërkesa për të bërë pjesë e forcave të armatosura. Të bërit pjesë e forcave të armatosura ka një sër benefitesh që nuk i kanë të tjerat. Që nga trajtimi, që nga pagesa, që nga mundësia për të ecur përpara në grad, që nga mundësia për të kryer studime brenda dhe jashtë vendit, dhe të mos harrojmë një gjë që është për të gjitha shtresat. Për të gjitha shtresat, sepse pagesa si brenda vendit dhe jashtë vendit është e tërë pjesë e Ministrisë së Mbrojtjes. Pra, të dalësh, të kryesh studimet falas. Përgjatë muajit maj, pritet të çelet edhe faza e dytë e rekrutimit, e cila do të vijojë në një fushatë disa mujore për të rinjtë që duan të jenë pjesë e forcave të armatosura. Njësia vendore e kujdesit shëndetësor është një nga institucionet që nuk lë jashtë vëmendjes edhe qendrën terapeutike në Gjirokastër. Si çdo prill, edhe këtë herë punonjësit e saj ishin pranë fëmijëve ku dhuruan dhe një paketë me mjete për përdorim të përditshëm. Punonjës të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Gjirokastër kanë vizituar sot qendrën terapeutike të zhvillimit të fëmijëve, ku trajtohen 70 fëmijë me problematika të ndryshme. Kjo vizitë vjen në kuadër të muajit prill, i cili një ndryshe si muaji i autizmit. Edhe këtë herë nuk mungoi një paketë me mjete ndihmëse për përditshmërinë në këtë qendër. Njësia e kujdesit shëndetësor vjen sot në qendrën terapeutike të zhvillimit të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Le të themi për të ndihmuar me mundësitë tona këta fëmijë të cilët marrin trajtime të specializuara këtu dhe veçanërisht fëmijët autik, fëmijët me sindromin Down apo fëmijët me prapambetje mendore dhe çrregullime të tjera, duke ofruar le të themi jo vetëm kontributin ton shëndetësor që ne e ofrojmë gjithmonë përmes shërbimeve tona shëndetësore, por dhe kontributet tona materiale përmes ndihmave që ne bijem për këtë qendër me qëllim që të ndihmojmë sa të pak procesin e menaxhimit të gjitha problematikave në tërësi, jo vetëm të trajtimit të specializuar, por dhe problematikave të tjera, siç mund të jenë higjiena, mund të jenë, le të themi, ushqyerja apo problematika të tjera, veshja e tjera. Pra, stafi i një VKSH-s Gjirokastër, duke bashkëpunuar, domethënë, çdo vit, le të themi, me qendrën terapeutike të zhvillimit të këtyre fëmijëve, ofron dhe ajo kontributet e veta, domethënë në pikpamje multidisiplinare, jo vetëm për trajtimet mjekësore që kanë nevojë këta fëmijë, por edhe për problematikat e tjera shoqëruese, domethënë të rritjes së zhvillimit të tyre. Sot kam një falënderim të veçantë për punonjësit e DSHS-s. Ata na kanë ardhur në ndihmë me disa ndihma simbolike. Ne kemi patur një bashkëpunim shumë të mirë çdo vit me këtë drejtori. Na janë gjendur pranë gjithmonë, sidomos në muajin prill, që është muaji sensibilizimit të autizmit. Në qendrën tonë trajtohen rreth 70 fëmijë. Janë fëmijë që vijnë nga i gjithë qarku. Kemi nga Tepelena, kemi nga Memalia, kemi nga Dropulli, kemi nga Nepravishta. Unë kisha një thirrje në fakt për prindrit, për mësuesit, për edukatorët,
në qofë se shohin diçka tek një fëmijë që nuk shkon, si kur dhe diçka të vogël, t'i drejtojnë që ndrëston, se ne këtu kemi një komision shumë të mirë që i shikon fëmijët, kemi vajza që punojnë, kemi terapiste, kemi lokopede, kemi një fizioterapiste që ndimon shumë fëmijët që kanë probleme me muskulare, problemi që ndron te sensibilizimi i prindërve. Kjo është diçka që ne duhet të bashkëpunojmë me prindrit dhe ata duhet pasi të kenë sjellë fëmijën këtu, ata do ta shikojnë që kanë bërë një gjë shumë të mirë për veten e tyre, për fëmijën. Është diçka shumë e mirë. Kjo qendër është diçka shumë e mirë dhe sa mirë që ekziston në qarkun e Gjirokastrës. Përpos falënderimit për vëmendjen e përhershme ndaj këtyre fëmijëve, përgjegjësia Manjola Pula u bën thirrje prindërve, por edhe mësuesve të raportojnë problematikat që hasin tek fëmijët. Prej vitesh, një mur rrethues me gjatësi 7 metra ishte kthyer në një problem serioz, jo vetëm për banorët e lagjes Palorton në Gjirokastër, por edhe për kalimtarët e shumt. Degradimi ndër vite kishte shkaktuar panik tek banorët, ku fal ndërhyrjes së bashkisë Gjirokastër, tashmë ky objekt ka kaluar në fazë rehabilitimi. Brigadat e Agjencisë së Shërbimeve Publike pranë bashkisë Gjirokastër vazhdojnë ndërhyrjet në mure të rrethuese me risk të lartë në lagjet e qytetit. Ata janë dalur në lagjen Palorto, ku kanë ndërhyrë në rehabilitimin e sistemimin e një muri me gjatësi 7 metra, e cila kishte rrezikshmëri të lartë për kalimtarët e rastit dhe drejtuesit automjeteve. Përgjegjësi i punimeve Artur Xarba është prehur për mikrofonin e RTS Gjirokastra se të tilla sistemime dhe rehabilitime do vijojnë dhe në lagjet e sipërme të Gjirokastrës. Sot ndodhemi në lagjen Palorto, në një shtëpi të braktisur vite më përpara. Ishte një mur i rrëzuar, kishte mbeturina mure guri, do me thonë që ishte i rëzuar, kishte problem për autobuzet, automjetet, këmbësorët. Në basë kësaj sinjalizimin dhe nga bashkë, ja kemi bërë të hyrjen sot, dhe do të lambarojmë prapje sot këtë murë, së është pak i gjatë, 7 metra e ca, dhe bëjmë një pun të mirë për qytetarët dhe për të gjithë shoferët e qytetit tonë. Ne kemi një plan pune javorej, kështu që ne nga nesëret u të jemi lagjën Durrëna-Vatë për ndërhyrjen e një kaldrëmi që është problem prapë për shoferët dhe për qytetarët. Parku Kombëtar i Butrintit edhe këtë vit do të jetë pjesë e gërmimeve arkeologjike. Projekti Institutit të Arkeologjisë dhe Ministrisë së Kulturës synon gjetjen dhe evidentimin e materialeve të reja të cilat do të jenë një rësi edhe për vizitorët. Vetëm 3 muajt e parë të 2022-shit, ky park ka mirëpritur mbi 400.000 vizitorë. Edhe këtë vit në Parkun Kombëtar të Butrintit do të vijojnë gërmimet arkeologjike. Viti i kaluar në këtë park ka qenë mjafti suksesshëm për sa i përket këtyre gërmimeve të kryera nga Universiteti i Bolonjës, Akademia e Studentëve të Universitetit Shqiptar dhe punës së Institutit të Arkeologjisë, ndërkohë sipas drejtorit të parkut Eri Sulo, këtë vit pritet një punë e madhe në këtë drejtim për gërmime, gjetje dhe evidentime të reja në bashkëpunim me Institutin e Arkeologjisë dhe Ministrinë e Kulturës. Sinjale pozitive përkojnë për sa i përket gërmimeve arkeologjike. Biles mund të them që kemi patur vitin e kaluar një vit të suksesshëm për sa i përket gërmimeve arkeologjike në Parkun Kombëtar të Butrintit, sepse së bashku me Universitetin e Bolonjës dhe Akademinë e Studentëve të Universitetit Shqiptar, po së bashku dhe me punën intensive të Institutit të Arkeologjisë, kemi kryer gërmime rutinë në një pjesë të akropolit të Butrintit, pra që na çojnë në gjetjet e reja, në gërmimet e reja të mëtejshme dhe evidentimet e reja për sa i përket zbulimeve në Parkun Kombëtar të Butrintit. Butrinti është një park që të gjithë e dim që ka plot për të treguar, ka akoma ende shumë për të zbuluar, pra është një aventurë më vete për sa i përket gërmimeve dhe ne presim që së shpejti së bashku me Institutin e Arkeologjisë dhe Ministrinë e Kulturës në vijim do ketë një perspektivë shumë të qartë dhe shumë zhvillimore për sa i përket gërmimeve arkeologjike. Ne mirëpresim bashkëpunime të mëtejshme. Biles dhe sinjale pozitive kanë ardhur nga Instituti i Arkeologjisë, ku javën e kaluar kemi patur një diskutim me drejtoreshën e institutit për të vijuar dhe mëtej gërmimet arkeologjike. Vitin e kaluar Parku Kombëtar i Butrintit ishte ndër sitet arkeologjik më të vizituar në Bashkinë e Sarandës, ndërkohë edhe këtë vit pritshmëritë janë të larta, që nga fillimi i vitit dhe deri tani Parkun Kombëtar të Butrintit e kanë vizituar rreth 4.000 vizitorë.
Kemi ardhur në fund të për këtë ditari informativ lajmesh. Faleminderit që ndruat në RTS Gjirokastra bashkë ndajmë këtë duke lënë në shoqërinë e programit tona në vim. Shikim të gënshëm. Mirupafshim.